E para te që këpus me taka. Se turizm e këpus me taka nuk bëhet dot. E dyta mos kërkoj dyqanin e Louis Vuittonit apo të Chanelit, dhe as mos mendoj ku janë dyqanet, dhe e treta të kuptoj që po do të vizitosh një vend, gjëja e parë, për mua, kjo është eksperiencë personale, dikush tjetër mund të ketë eksperiencë tjetër, është fillosh të bisedosh me shoferin e taksis që të merë në aeroport. Shoferi taksis është zyra informacionit më e mirë e çdo vendi. Ai tregon kush është i korruptuar, kush politikan është i mirë, kush politikan është i keq, kush ka të dashur kë, sa lek kushtojnë shtëpiat, sa lek kush janë restorantet më të shtrenjta, kush e ka ushqimin të mirë, kush e ka ushqimin të keq. Ktu ti fillon hyn botën e atij vendi dhe pastaj me informacionin e shoferit taksis shtrihesh në tjera. Po, ke parasysh që të ndajmë gjërat, kur ti shkon për turizëm dhe shkon në një hotel për eksperiencën e hotelit, plazhit e tjera, kjo është gjë tjetër. Kur je udhëtar, duhet të shkosh në vende tjera. Më kujtohet një herë në Filipine, unë isha shumë kurioz për slamin e Filipineve të Manilës, është një nga lagjet, po e quaj këto getot më të famshme të globit, së bashku me ato të Nairobi, të San Paulos, të Rio de Janeiros. Dhe kur isha atje, masi guida më shoqëroi në gjithë vendet interesante që duhet të shoh një udhëtar. E thash, unë duhet të hynë slam. E tha, jo, unë mund të fusë në slam. E thash, jo, unë do hy, unë do iki vetë, ti po deshe më sajde. Isha me vajzën e madhe, a i u vunë siklet, sepse isha në përgjegjësi ti se të gjatë ditës. Dhe u futëm. Masi u futëm në slam, unë i kam postuar në Instagram, unë djema që mirë, hëngra qa munda në përruga të që më fronin, biles një berber, dhe hajde të qethë pa lek, se qa do më qethë të mua se mora vesh, po hajde tha të qethë pa lek, u ishte shumë fan në gjithë atmosfera. Shëqyrusim tha, do të fusta një sugjerim në guida tona, që kur vinë, po të duan të fusim dhe në slam. Dhe më dhe, kur je u thtar, shef gjëra që një turist nuk i shef dot.